në këtë temë do trajtojmë krijimin e mbretërisë serbokrate slovene dhe të Jugosllavisë pra si shtet shumë etnik. Krijimi i mbretërisë serbokrate slovene si shtet multietnik dhe konfliktet e brendshme etnike. Traktati i fshetit Londrës i vitit 1915 i premtoi Italisë dhe me shumicë slave, si Trieste, Gorzhi, Gradiska, Istria, ishut e Dalmacis nga bregu i Zarës deri në Shibenik, duke ngjallur kundërshtimin e kroatëve që prekeshin më shumë nga këto premtime. Reagimi kroat ndaj Traktatit të Fshehtë të Londrës të vitit 1915 i dha shkasi idesë për formimin e një shteti jugosllav. Partizantë kësaj ideje u bën kroatët Ante Trumbiç dhe Frano Supilo, të cilët në 1915 formuan në Rom një komitet jugosllav si zëdënës i lëvizjes për bashkimin e Kroatëve, Serbëve dhe slovenëve në një shtetë të vetëm. Pas bisedimeve, bidis prinsit Serbë Aleksandr dhe Ante Trumbic, në korik të vitinimit në 1917, u arrit marvesha që shprehte vullnetin për të formuar pas fitores së luftës një mbretëri të Serbëve, Kroatëve dhe slovenëve të drejtuar nga dinastia Serbe e Kara pinjolli së cilës ishte dhe princi Aleksandr. Si pas marveshjes, mërëtëria do të dilte nga kjë bashkim, do të ishte një shteti pavaru dhe demokratik ku do të sigurojë liria fetare dhe përdorimi i dy alfabeteve gjuhësore, ati cirilik dhe latin. Marveshjes për bashkimi u bashkua shumë shpejtë dhe malizi. Nga fuqitë europiane, marveshje u njohë nga Franca dhe Anglia, ndërsa Italia nuk e njohu ajo kërkon të zbatimin e fshehtë të, të traktatit të, të, të Londrës, pra të traktatit të fshehtë të, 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 të Londrës të vitit 1915. Shpërbërja e Perëndërisë Austro-Hungareze pas Luftës së Parë botërore ndikoi në fillimin realizimi e realizimit të Marrëveshjes së Bashkimit. Më 1918 u krijua një qeveri e përkohshme e koalicionit serbo-kroato-sloven, ndërkohë që Marrëveshjes u bashkuan Asamblet Krahinore të Bosnjë-Hercegovinës dhe Vojvodinës në një djetor të vitë 1918, prinsit rashëgjimtar sërb, Aleksandri Par Shpalli, bashkimin e mbërdërisë sërbis dhe të vëndëve të shtetit do pavaru të sërbëve, kroatve dhe slomenve në një mbretëri të bashkuar të sërbëve, kroatve dhe slomenve. Pas shpaldi së bashkimit, uh, u kryuaj një qeveri koalicioni e cila kryesoi nga sërbi Stojan Protic dhe në krahtë të ti u caktua sloveni Anton Koroshec dhe Kroati Ante Trumbic. Jugoslavia e kryuar nga ky bashkim, ishi një mbretëri shumë etnike pasi në përbërjet e saj, krahas Serbëve, Kroatëve, Slovenëve, Malazezve dhe Boshnjakve ortodoks, ishin dhe Shqiparët e Kosovës dhe Macedonisë, Rumunët e Banatit, Hungarezët e Vojvodinës, Čekët, Slovakët, Turqë të Bosnjë-Hercegovinës, Italian dhe Bielorusë. Popullësia jo slave e mbretërisë logaritë në afro 2 milion banorë, shumica të cilve shqiptarë. Pavarësisht, marveshjes për bashkim që në filimet e saj mbretëria e reu për balë me dy konceptet të ndryshme të perceptimit të mënyrës së qeverisës së saj. Në njëra anë ishte koncepti serb, i cili mendonte mbretërinë si të vetën, por e shtrirë në të gjithë territorin e shtetit të ri, ndërsa nga ana tjetër ishin kroatët dhe sllovenët, të cilët aspironin një shtet federativ ku të kishin të njëjtat të drejta me serbët. Kontradikta midis konceptit serbomadh dhe atij federativ kroat-sloven do të shoqëronte gjatë gjithë kohës ekzistencën e Jugosllavisë deri në shpërbërjen përfundimtare të saj pas 70 vjetësh ekzistencë. Në rrugën e ndërtimit të institucioneve në 1920, u organizuan zgjedhjet e para parlamentare të shtetit të Jugosllavisë. Zgjedhjet nxorën fituese Partinë Radikale Serbe, të udhëhequr nga Pashiç, si dhe forca të tjera politike të rëndësishme, Partin Demokratike, Partin Shatare Kroate dhe Partin Komuniste. Partia Komuniste e Jugoslave, e cila u hiqe nga Josip Broz, ose siç njihet gjerësisht me pseudonimin Tito, ishte ndërtuar në shembullin e Bashkimit Sovjetik dhe synonte krijimin e një Republike Sovjetike Jugoslave i trëmbur nga mbi 10% e vëndëve të parlamentit të fituar nga komunistët, Aleksandri, duke shfrytëzuar një atentat nda i ministrit të ti të, të brëndshëm nga një komunist boshnjak, i kërkoj parlamentit miratimin e ligjit për sigurimin e shtetit të cilin e përdori për nëzirën jashtë ligjit të partiz komuniste Jugoslave. Pas jo hoqë qafe komunistët Jugoslav, Aleksandri e bindi parlamentin të votonte në 1921 kushtetutën si pas interesit të ti, pavarësisht kundështimeve të deputetve kroatë që e bëjkotuan votimin e saj. Si pas kushtetutës, mbreti e mëron të kryministrin dhe ishte komandanti për gjithë shumë i ushtëris Jugoslave. Pavarësisht marveshjes, po shtetin e Jugoslavi këndërdoj nga Sërbët, të cilët krahas mbretit kishin shumicën e kohës edhe postin e kryeministrit. Postet e tjera se ministri i mbrojtjes dhe Marinës ishin gjithjë në duar të serbëve. Paqëndrueshmëria politike e Jugosllavisë u trondit në 1928 nga vrasja e tre deputetëve kroat në një radikal malazes, duke rrezikuar ndarjen në dy pjesë të Mbretërisë së Jugosllavë. Pas shmangjes së ndarjes së Mbretërisë, Aleksandri I Par shpërdau parlamentin dhe shfuqizoi kushtetutën në 1929, duke kaluar nga mbretëria konstitucionale në monarki. Me gjitha të, në 1931 e shpallën një kushtetut të re, e cila u kundështua nga Kroatë. Ata kërkuan autonomi për rajonet e banuara për e tyre. Në vazhën e traditës sa në tentatëve që karakterizonin mbretërinë një hyri edhe vetë Aleksandri Pari, cili në 1934 uvra nga një ustash, pra nacionalist kroat në Marseille. Gjatë konflikteve politike, mbretëria Jugoslave kishtë edhe konflikte fetare. pasi kushtetuta e re njikhte si fetë mbretërrisë vetëm fenë ortodoxe, nërko që katolikët kroatë dhe slovenë ndieshin të diskriminuar. Pas vrasës sa Aleksandri të parë, të rashikimtari i ti, princi pjetër i dytë, ishte minoren dhe u uh, vu si regjent në vënd të ti u caktua princi Pavel. Për të përmishësuar më me kroatët, princi Pavel krijoi një ban pra një krahin me autonomi të brendshme në të cilën u përfshin Kroacia e Brendshme dhe Dalmacia, ku shumicën e popullsisë e përbënin kroatët, por që kishte edhe popullsi serbe dhe myslimanë. Pavarësisht kësaj, nacionalistët kroatë ishin të pakënaqur dhe për realizimin e ambicieve të tyre për një Kroaci të madhe dhe të pavarur nga Serbia, u orientuan nga Mussolini dhe Hitleri. Në fakt, krijimi i këtij bani me popullsi të përzier do të bëjë shkak për konflikte ndër etnike të cilat çuan në masakrimin e mbi 500 serbëve nga Ustashët Kroat gjatë Luftës së Dytë Botërore dhe në luftën serbo të viteve 80 gjatë shkëputjes së Kroacis nga Republika Federative e Jugslavisis që u krijuar pas Luftës së Dytë Botërore. Tiparet e jetës ekonomike dhe shoqërore në Mbretërinë Jugoslave. Mbretëria Jugoslave nga pikpamje ekonomike ishte një vend me kontraste të shumta midis fshatit të prapambetur dhe disa prej qyteteve relativisht të zhvilluara si Beogradi, Sarajeva, Zagrebi, Ljubljana, krahas Bregdetit Dalmat si një nga rajonet më të pasura dhe më të zhvilluara. Megjithatë, në vitet 1918 rreth 78% e popullsisë së Jugosllavisë banonte në fshat çka e bënte të, të nevojshme kryerjen në një reforme agrare. Në ekonomin bujqësore jugosllave dominonin pronat e mëdha të më latifondistëve austriak, hungarez, gjerman e tjerë, që i kishin përfituar këto pronat të mëdha gjatë sundimit të tyre në pjesën më të madhe të vendit, si të feudalëve osman, gjithashtu të pasuruar gjatë sundimit të perandorisë osmane. Reforma agrare ndërmarrë në vitin 1919 preku një të katërë në sipërfaqës së punueshme të tokës, duke përfituar prej saj rreth 500.000 familje fshatare. Përsa i përket zhvillimit industrial, deri në vitin 1938 nuk kishte ndonjë përparim të dukshëm, edhe pse investimet e kapitalit të huaj përbënin rreth 1/3 të e investimeve në industri. Degët kryesore të industrisë ishin kryesisht në atë minerale ku dominonte kapitali francez. Megjithatë, pas krijimit të, të mbretërisë jugosllave, patë një farë zhvillimi ekonomik uh, dhe kriza botërore e vitit në preku dhe ekonominë Jugoslave duke frenuar këtë zhvillim. Jeta shoqërore në Jugoslavinë pas luftës e parë botërore gjithashtu karakterizohi nga diferenca mi disë shtresave të ndryshme të popullësis që bënin pjesë në të dhe të përkatsis të tyre etnike. Kështu popullësia banuese në fshat ishtë analfabete në masën 20% ndërkohë që për popullsi të tilla si maqedonët dhe shqiptarët, kjo përqindje shkonte rreth 70%, por në disa raste edhe deri në 90%. Pavarësisht diferencave, jeta shoqërore në Jugosllavi pa zhvillime, sidomos në letërsi, art, shkencë e tjera, të cilat lehtësoheshin nga marrëdhëniet me perëndimin dhe nga një diasporë e fuqishme dhe e shkolluar jashtë vendit politika shkomtarizuese e mbretërisë jugosllave ndaj popullit shqiptar në Kosovë dhe rezistenca e tij. Qëllimi kryesor i politikës serbe në Kosovë ishte shpopullimi i saj, asimilimi dhe ndryshimi i raporteve nacionale duke nxitur vendosjen e kolonëve serb në trojet kosovare. Kjo politikë realizohej në aspekte të ndryshme të jetesës, ë si nga aspekti ekonomik apo duke i shpronsuar shqiptarët nën në, në pretekstin e reformës agrare, dhe në këto kushte të mbetur pa tok nga kjo grabitje, një pjesë e shqiptarëve të Kosovës detyruan të punonin si më ditës tek pronarët e ri serb. Në aspektin nacional dhe politik, serbët nuk lejonin asnjë organizim politik apo kulturor të shqiptarëve dhe ndaluan gjuhën dhe arsimimin në shqip. Krahas këtyre ushtria dhe policia serbe ushtron të dhunë të vazhdueshme ndaj popullësis shqiptare në përmjet burgosjes, pushkatimeve, grabitjes dhe shtypjes së çdo forme të rezistencës. Një formë më rafinuar ishte ajo e konvertimit fetar të një pjese të shqiptarëve nga feja myslimane ose katolike në fenë ortodokse slave. Në 1912-a dhe në vitin 1915, ushtria serbe vrau mira shqiptar, burgosi mira të tjerë dhe dërgoj rrëdhë 12.000 kolonë slavë në tokat shqiptare. Duke parë rezistencën e popullsisë shqiptare, sërbët përdorën një tjetër metodë atë të, të emigrimit të detyruar të shqiptarëve drejt Turqisë, në nën pretekstin se shqiptarët uh, musliman ishin turq. Politika e shpërnguljes filloi më njëherë pas vitit 1913 dhe vazhdoi deri në vitin 1940. Gjatë kësaj kohe, afër 250.000 shqiptarë të Kosovës u shpërgulën drejt Turqisë, ndërsa një pjesë e vogël u vendos në Shqipëri në vitet dhe i në vitin 1926, ku u mirë pritën nga vëlezrit e tyre nga dhe unë mamë. Populsia shqiptare e Kosovës nuk u pajtua me sundimin sërbë, duke kundështuar atë në format të ndryshme. Që në vitet e pushtimit bulgar, gjatë luftës e parë botërore si rezultat i shtypjes u kryuan qetat e para në nudheqen e Idris Seferit dhe Azem e Shote Galica, të cilët e vazhduan luftën edhe kundur pushtuesve sërbë në vitin 1928, rezistenca armatosur mori për hapje të gjërë. Forma të reja uh, ishin propaganda dhe uh, rezistenca kunder emigrimit të detyruar dhe kunder shtimit të asimilimit në përmjet konvertimit fetar. Në fshetës ti, Shqiptarë në Kosovë mësonin gjuën Shqipe dhe mbanin gjallë kulturën e tyre për balë për pjekive serbe për asimilim. Po ashtu, intelektualet patriot në Kosovë shfrydzuan të gjitha mundësit e protestës dhe denoncimi të dhunës sërbe si brenda vëndit, ashtu dhe në arenë ndërkomtare. Midis patriotve shquhet Hasan Prishtina, i cili e borit të ditur gjëndjën e shtypjes në Kosovë deri në lidhjën e kombëve.